Ministria e Brendshme ka publikuar adresat e shkollave ku do të zhvillojnë provimet e 16 majit me qëllim pajisjen me certifikatën e njohurive të mjaftueshme për naturalizim ose siç quhet politografi. Janë gjithsej 19 qendrat ku do të zhvillojnë provimet në gjithë Greqinë. Ato janë ndarë si më poshtë, nga një në Larisa, Janin, Iraklot, Kretës, Patra dhe Tripoli. Tre qendra janë në Selaniku, në njërën prej tyre do të kalojnë nga provimi edhe invalidët dhe personat me aftësi të kufizuar. 11 qendra janë në periferinë e Atikës, të ndara si më poshtë. Dy në Pire, nga një në Petrupoli, Peristeri, Egaleo, Marusi, Agia Parasjevi, Nea Jonia, Argyrupoli, Athin Kipseli dhe Athin Thision. Kjo e fundit do tjetë vetëm për invalidët dhe personat me aftësi të kufizuar. Ministria e Brendshme njofton gjithashtu se brenda ditëve të ardhshme do të bëhet edhe shpërndarja e kandidatëve sipas qendrave ku do të duhet paraqiten për provimin e 16 majit.